A i morët vesh, shkretë e Saharas, pra pranë Marokut për balë për bala Gjeris, është mbushur plot me uj, nga shirat e dëndura. Para disa muajve në pjesën e Arabi Saudite, një pjesë të Arabi Saudite, pra nga ana gjithmonë e shkretë të tires, Dhe lumi i famshëm e ufrat, po shteron. Klima e të mershme që po ndodhë gjithandej, që po të shmendet, po bën kërdin dhe uh, uragani, Milton, që po përballet tani Amerika, është vetëm një pjesës e vogël, e gjitha kjo që thamë, e një Atlantide të re. Zdo thot kjo? Duhet të dini që si pas studimeve që janë bërë, planeti tokë është mulluar dyherë me ujë. Pra njëherë në 3.100 vite, pra fërsisht, dikusht pretendon një në 12.000 vite, por Unë mendoj një njerë në 3100 vite, 3000 vite, ndodh një kataklizm e madhe dhe rifilon në gjithë nga e para. Njerë, të kësa po bënim kronikat e emisionit, nuk e di që tha njerë nga cunat dhe i thash një fjalë, i thash dhe gjoj, Në qoftë se shkëputet qoftë edhe një halkë, ti i thash unë sot nuk punon më këtu. Nuk e kishtë e menduar, fakt, tha, nuk e kishtë e menduar këta sepse gjithë bota mbajet si një zingjir, një halk zingjiri, që të gjithë gjë mbajet e përbashkët, por në qëfë se shkëputet qoftë edhe një halk nga këto zingjir, bie dhe rëzët gjithë gjë. Për shemë, në qoftë se ti uh, je në telefon, me këtë telefon e që po flasë, Ti telefonin e përdor sepse ka disa procesor. Telefonin e bëjnë, po se e përmledhin, disa një shoqëri që mledhin procesorët, të kush bën plastikën, kush bën gjamin, kush bën um, um, fibrën, kush bën um, metalin, pra të gjithë këta. Dhe se cili prej, këta, prej këtyre së bashku dikush tjetër e merë që bënë telefonin. Por në qofë se vetëm njëri nga këta nuk do arrit të bëjdot, për shumë arsye, pra shkëputet halka, në qofë se njëri nga këta bje fjala, se nuk e di e dinja po jo, por një piesë e telefonit ka një përqindje të floriri. Sepse janë disa procesorë që pa arë, pa përqindje floriri, nuk mund të funksionojnë. Kështu që në qofë se kjo e zëmë një shoqëri që prëllon këto qarqe, ose këto uh, qarqe, qir qirkuit, qarqe, dhe uh, nuk ka rindot që ta prëlloj, a i që bën asemblimin, ose si mund të quet, krijimin e telefonin, sepse më të gjitha pjesët, a i nuk mund të vazhdoj do të, të punën, s'ka ku të gjej pjesën një pjesë të këtyre. E zëm si kur kjo, me qënë se kjo është një nga pjesën të rëndësishme, le të zëmë për plastikën, edhe plastika një të gjë. Edhe gjami që ruan telefoni, gjami i një njit, të funksion. Pra në qëfë se ti nuk e gjami që të taruaj këtë, ti s'mund të mëzirë shdo telefonin. E një të gjëndodh edhe me botën. Pra, një njëri që shkruan në kompjuter shkruan sepse është ka disa procesor që bëjnë kompjuterin, ai që shkruan në letër sepse letra vjen bëhet nëpërmjet ëm um, drurit dhe druri ka diku tjetër që e përpunon dhe ai përpara se ta përpunojë drurin shkon tek ka i tjetri që e pret drurin dhe e rregullon dhe ja përgatit. Pra çdo gjë është zinxhir dhe nëse shkëputet zinxhiri, nuk ka më botë. Ky është shkatërimi i botës që flitet gjithmonë. Pra, nëse më ndiqni me kujdes, ky është shkatërimi ku shumë njerëz mendojnë shkatërimi si diçka, shkatërimi mjafton kaq. Një gjë e vogël. Dhe problemi kryesor nuk është ky, por problemi kryesor është i njeriu që është ë uh, një nga speciet më të qelbura që mund të ekzistojë. Sepse në qoftë se një kafsh ha një kafsh tjetër, thjesht sepse ka uri, njëriu vret njëri tjetrin edhe për sport, edhe kështu për të tallur. Ose ë uh, për të ë uh, për tuar gëtuar me me shokët, sepse kështu ka qejf. Ose për prepotencë ose për të dukur forcën e tij. Dhe në qoftë se ndodh një gjë e tillë për të shkëputet halka, ky është problemi kryesor. Që njeriu do haj njëri tjetrin sepse duke mos patur më regula, ju nuk e keni i fare, se shfar mund të ndovë atje jashtë. Një pies nga ju pa dyshim, që janë moshajime, që kanë përvuar ato vitë atëherë, pa dyshim e din, se shfar mund të ndovë, sepse është një lumë atje jashtë, që i do të gjitha gati dhe i kemi mësuar ne, ose, jo vetëm ne, të gjithë, kanë mësuar që të kënë zhdo gjë gati, dhe një qërë se nuk kanë gjë gati, ata shmendin, të vrasin. Kështu që problemi kryesor nuk është vetëm, si shtash, uh, problemet klimatike, por e njëriut, të vetë njëriut. Ve po thosh ja që të kthehemi tek biseda më parshme, mundet që ky të jetë jo mundet, po është fillimi i një Atlantide tjetër, ose i një përmbytje tjetër të globit. Ëh, uh, Dikush pretendon që cikli është pikërisht ky, cikli i 12 ëm um, shenjave të zodiakut, sepse kur mbaron cikli 12, rifillon prapë nga e para. Dhe dikush mendon që te i kalojnë 12 cikle, fillon i riu dhe në këtë periudh krijon probleme të mëdha moti shkaktuar jo vetëm nga vetë natyra, por edhe nga speciet që rrethojnë atë, sepse duhet të dini nuk është vetëm njeriu që i ka shkaktuar probleme planetit. Por duhet të dini që pjesa dërmuese është bërë një studim kohët e fundit, e kanë bërë norvegjezët e, e... e... suedezët, ë... është bërë një studim që janë kafshët. Kafshët që ë... njeriu i ë... riprodhon në përstalla dhe në për vendet saktuara që të gjitha së bashku riprodhon një lloj gazi që krijon probleme të mëdha sepse njeriu ë uh, mund me imi 8 miliard por ti ke vetëm pula ka mbi 8 miliard rreth 6-7 miliard mos gaboj ishin vetëm para disa viteve dhe dera ka po ashtë 12 miljard, më duket, për mos të folur për e, lop, zojgj, e tjere, tjere, tjere. Pra të gjitha kafshët në përgjithsi kanë kriuar një problem madhor, sepse e, studiuesit kanë vëndere që nuk din se si të shpërbëjnë gazin që ato prodhojnë. Pra, gjdoj gjë në këtë planet, duke ardhur një momentit caktuar, krijon atë problemin për të rifilluar cikli nga e para. Dhe cikli nga e para është përmbytja e madhe, ose më mirë po e quaj Atlantida e dytë. Kështu që këto probleme që ju thash që në filim duke filluar nga um, dëbora në Arabin Saudite, nga lumi um, eufrate që po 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 është, po thahet. Dhe kjo është shkruar që nga kohrat e lashta, nuk ishte shkruar sepse e than profetët. Unë nuk besoj në këtë. Por besoj se ata e dinin që një në kaq kohë kur thahet, fillon prap nga e para. Pra fillojnë problemet nga e para. Dhe gjithë këto shira që po ndodhin tani në ëm um, e Saharas dhe gjithë ky diell i fort që po ndodh këtej nga Evropa dhe deri sipër sepse bëri diel deri para disa ditësh që digjte 30 gradë, 31 grad. Dhe thash këtu është vetëm fillimi, pra pretendohet që është vetëm fillimi. Dhe do të dëshiroja një mendimin tuaj. Ju çfarë mendimi keni për gjitha këto që ju thash? Pra për motin për lëvizjet e mëdha që po bëjnë edhe stinët që nuk respektojnë njëra tjetrën për ë uh, të gjitha këto probleme për sa i përket dëborës që po shkretëtirës që po lulëzon, eh? sa ndikon njëri në këtë dhe sa moti këthet kunder njëri të kunder kafshve dhe kunder atyre argumentave që folëm sipër. Eh? do të dëshiroja një mendimin tuaj. Lini komentin ta diskutojmë sepse ka dhe ekspert me sjush dhe pa diskutim din edhe më shumë. Unë dhe të shkëndien si gjithmonë, unë mësoj nga ju, ju mësoni nga unë dhe të gjithë së bashku informohemi. Sepse ku i djetë, nësër këto informacione do jenë tepër të rëndësishme. Ania tokë dikur, shkruante dikush në një liber në vitin 2008, Ania tokë sa po ka filua lundrimin dhe është pa kapiten në det hapur. Vaj hali, se qfar do t'i ndodh e kuj pajit. Kalofshi bukur, natën e mirë, shpresojmë në ditë më të bukura.